Autoritetet shëndetësore kërkojnë qytetarve të marri masa, të ruajnë distancat si dhe të përdorin maska sidomos do kur shkojnë për të bërë pazar. Por maska për popullësin nuk ka. Tregu është bosh. Në shumë farmaci ka vendosur edhe shënime që nuk ka maska për të shmangu radhët e qytetarve që i kërkojnë. Edhe në ato pakraste që mund të gjenden janë me të shmime shumë të kripura ndërko që nuk duhet të arrojmë se këto maska janë një përdorimshë, pas janë maska të thjeshta dhe jo me filter, pas përdorimit për disa orë duhet të hidhen sepse nuk janë më efikase. Klan Plus ka pyetur një prej grosistve të cilët furnizojnë tregun me maska dhe si pas tyre i vetmi vend që prodhon dhe eksporton këtë produkt është Kina. Pas i vendet e tjera të rajonit e kanë daluar eksportin e tyre për shkak të nevojave që kanë vetë për këto maska mbrojtëse. Ndërsa qmimet janë shumë të larta në krasi me qmimet e më parshme, Edhe për maskat e thjeshta, vlerat shkojnë 2 deri më 3 fish më të shtrejta. Kjo është një mask një përdorim e thjeshtë në treg dali me qmimin 200 lek copa, ndërkoj që para epidemis këto maska kushtonin 25 lek copa. Dërsa të tjera, të cilat njën dhe si maska kirurgikale që janë të standartit FFP1, në treg mund të gjenden me 600 lek copa, dërsa më parë kanë qenë me 150 lek. Si pas tyre, vlerat normalisht janë më të shtrejnëta pasi produesit i kanë rritur të shmimet, nërkoj që një shqetsim për importuesit janë edhe blokimi i kufinve, apo mbyllja e fluturimeve dhe për kargot në disa shtete, duke e bërë transportin shumë të vështirë, por një kohësisht rriten edhe kostot. Me sa duke në pandemin globale nga koronavirusi, lufta me madhe sot po bëhet për maskat, ndërkoj që në rritje janë edhe kërkesat për doreza, dezifektansi dhe vitamina, sidomos vitamina C, bë kompleks apo multivitaminat.